Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto shëndetshëm e rallë lindë fosh me këmish në martenitetin e tiranës. Të gjithë kemi dëgjuar për legjendën e fëmive të lindur me këmish të cilët thuet se kanë shumë fat në jetë. Një fenomen i tjil kanë do dhurdje në martenitetin Koqo Glozheni në tiranë, ku një fosh ka lindur me këmish. Fëmijët që lindin me këmish janë një fenomen shumë i rallë dhe mund të ndodh një në 80.000 lindje. Lajmin e ka bërë të ditur doktor Resha Nika Dokle për mes një statusin në Facebook, dërsa postone dhe foton e fëmijës i shfaqurende brenda qeskës amniotike e njërë ndryshe si këmish. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.